Nuk jemi merë shumë me deklaratat e sfesë. Grupi terrorist është duke kryer ushtrime në disa lokacione në rrethinën e Novi Pazarit, Kopavnikut dhe të Kraljevës. Sot, si që dini, ne patëm në takim ose në raport të drejtorin e AKI, Zotin Petrit Ajeti, për të na raportuar për gjendjen e përgjithshme të sigurisë kombëtare në vend. Mund të themi ose të konstatojmë pas këtij takimi se gjendja e përgjithshme e sigurisë në Republikën e Kosovës në përgjithësi është stabile. Situata në katër komunat në veri është e qëndrueshme, edhe pse ndërhyrjet dhe përpjekjet e Serbisë për tensionim të situatës së sigurisë janë të vazhdueshme. Kërcënimi nga Serbia dhe organizatat paramilitare dhe terroriste, antarët e të cilave po strehohen dhe po trajnohen në Serbi, vlerësohet si shumë i lartë. Bazuar në të dhënat inteligjente së fundëmi, grupi terrorist është duke kryer ushtrime në disa lokacione në rrethinën e Novi Pazarit, Kopavnikut dhe të Kraljevës. Grupi paramilitar dhe terrorist, i udhëhequr nga Milan Radojčić, vazhdon të jetë i strukturuar, ka mjetet mjaftueshme financiare, ka armë dhe mbështetje nga Beogradi zyrtar. Në vazhdimsi, janë duke planifikuar, diskutuar mundësit për sulme. Udhëheci i grupit Milan Radojčić vazhdon bashkëpunimin e afërt me strukturat e sigurisë së Serbisë, me zyrtarët e lartë shtetëror, si dhe është duke mbajtur kontakte me disa grupe, organizata radikale dhe kriminale me shtrirje rajonale. Ushtria serbe ka rritur praninë e patrullave dhe dronëve në zonën për rreth kufirit me veriun e Kosovës, sidomos nga Zubin Potoku deri në Leposavić, rritja e kapaciteteve ushtarake të Serbisë, përqendrimi i forcave serbe afër kufirit me Kosovën, si dhe stërvitjet ushtarake të antarëve të formacioneve terroriste janë tregues se Serbia vazhdon të ketë synime agresive ndaj Kosovës. Shërbimet sekrete serbe vijojnë të kenë si qëllim cenimin e sigurisë Kosovës përmes mekanizmave shtetërore dhe jo shtetërore. Se fundmi janë rritur aktivitetet hibride që kanë për synim polarizimin e shoqërisë, përhapjen e lajmeve të rreme dhe inskenim të incidenteve. Ne nuk presim diçka të mirë nga Serbia, pozicionimi i forcave serbe të kufiri nuk është diçka e re dhe ne duhet që ta kryjmë punën tonë. Çka e nënkuptojmë punën tonë, të jemi të përgatitur me të gjitha institucionet e sigurisë dhe të jemi të kujdesshëm të mos provokojmë situata të panevojshme dhe t'i përdorim ato për konsume ditore, politike, partijake, elektorale, që ato qofshin ato. Krejt që ka folëm sot për sulmin e Bajskës, thjesht mua me interesoj të di se a ka arrit Kosova në këtë rast, a ke i asë institucion kryesor për sigurinë kombëtare, që të nxjerrë mësimet nga ai rast